Unë ftoj me këtë rast të gjitha ata, delegatë dhe delegatë, të partë të partiz demokratike, drejtuos të saj kryesor duke përfshi edhe të themi kryetarin në letër të saj, të themi kryetarin e saj, Lulzim Basha, të gjithë drejtusit dhe deputet të partijës demokratike, të gjithë ata që mendojnë ndryshe nga ne të vinë nesër në kuvendin e rithemelimit të forcës sonë politike. Ky kuvend është i të gjithë demokratve. Lajmi më i shpejt në celularin tëmë.